Beqare prej 10 vitesh, Zhaklin Lekatari gjen më në fund dashurinë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Në pyshajm on top. Ka qenë gazetarja Zhaklin Lekatari. E pyetur nga moderatorët, ajo ka pranuar për herë të parë publikisht se është në një marrëdhënie dashurie. Zhaklin Lekatari, këtë periudhë po shijoj verën dhe pushimet, detin, diellin. Eni shehu, bashkë me një person të veçanë, apo jo? Zhaklin Lekatari, po. Eni shehu, ti ke thënë më herët se ke qëndruar 10 vite pa krijuar një lidhje, a ishte ky person që të bëri të ndryshoje mendim? Zhaklin Lekatari, po, është e vërtet, nuk kam pasur një lidhje prej 10 vitesh. Kjo sepse gjithmonë kam dashur të kem në krah një person që më mbështet dhe jo të më kufizoj, dik që ma bën jetën të lumtur, jo të ma vështirësoj. Po, të gjitha këto i kam gjetur tek ky person. Lekraja, po plane për fejes, dasm? Zhaklin Lekatari, jo, jo. Lekraja, as për një beb. Zhaklin Lekatari, unë nuk jam nga ato që bëj plane të mëdha. Për momentin jam e lumtur dhe gjërat janë mirë.